Bashkimi Demokratik prirë Gazafir Berisha, deputet dhe kryetari i kësaj partie, mbrëm ka takuar banorët e lagjës Tusës në prizën të cilit i ka njoftuar për rjedhat e fundit politike në vend, sipas tij veçanërisht rrëth marrëveshjeve të fundit me Serbinë e Bruxelles, si dhe për hapat e opozitës për të mbrojtur suverenitetin e vendit, i cili po vihet në pikpyetje nga qeverisja aktuale, ka theksuar ai. Kryetari Berisha tha se unë si deputet i Kuvendit Kosovës nga qyteti i Prizrenit kam për obligim të bisedoj me ju dhe me të gjithë qytetarët që të njoftoj rreth situatës rënd politike e ekonomike të vendit që vije si rezultat i klasës politike që udhëhesh me institucionet qeverisë së të vendit, duke folur edhe për demarkacionin dhe asociacionin e komunave serbe në Kosovë. Dhe ajo që është thelbësore në kundërshtimin ton rreth Zajedicës është se dyshojmë që është një paraprgatitje për krijimin e një Republika Srpska siç është modeli i Bosnjës, synimi i cili është i kahershëm i Serbisë dhe që nuk e fshin dhe me thonë drejtën unë edhe në takime të ndryshme edhe me ndërkombëtarë ku më thonë se për evropionët, për perëndimorët mund të jetë normale një asociacion në rrethona që jetojnë ata, por ne kemi të bëjmë me Serbinë, një Serbi e cila nuk e njeh Republikën e Kosovës, një Serbi e cila ka Kosovën në kushtetut si pjesë të saj, një Serbi e cila asnjëherë nuk edhe falje nuk ka kërkuar për gjenocidin që ka bënë Kosovë. Zotë Berisha i njoftoi qytetarët e lagjës Tusës edhe për marrëveshje të tjera të dëmshme sipas tij për Kosovën, të cilat po i bën kjo qeveri. Ai tha se për marrëveshjen si për telefoninë, ujmanin, energjinë elektrike, si dhe për dëmin që po i bëhet imazhit Kosovës dhe luftës lavdishme të ushtrisë shqirimtare të Kosovës me themelimin e gjykatës speciale që u bë kohë më parë, kështu ka veçuar kryetari Berisha. Shimet se diçka e dëmshme për Kosovën fillojnë prej marrëveshjes kur e ka bëu Hashim Thaçi me Daçiqin me 19 prill 2013. Prej asaj do të thonë në rrjedhin edhe derivojnë shumë marrëveshje tjera të cilët faktikisht janë papranueshme për ne. Natyrisht se dalje ka nga kjo zgjidhje, nga ky problem, zgjidhje ka, mirë po mosgatishmëria e Isa Mustafës dhe qeverisë në tërsi për mos me dalë për kësaj situate e acaron edhe ma shumë që ju e keni vretën se ka pas reagime në forma protestuese edhe mbrenda parlamentit, do më thonë vetëm e vetëm për me bo të pa mundshme funksionimin normal të një qeverie e cila e ven në pyetje perspektivën e Kosovës. Bashkimi Demokratik dhe kryetari i saj Zafir Berisha punon se do të vazhdojnë takimet me qytetarët për lagjat dhe fshatrat e komunës së Prizrenit për të bashkëbiseduar rreth situatës në për cilat po kalon vendi edhe në të ardhmen.